Betejë për drejtësi racore u shndrua në tematikë qendrore që nga vdekja e George Floydit në duart e policisë muajin e kaluar. It was the knee on the neck of justice. Ishte gjuri në qafën e drejtësisë dhe nuk mund të harrohet kollaj. Trazoi ndërgjegjen e 10 milionë amerikanëve. Në pikpamjen time shënoi një pikthese në përqasjen e këtij vendi ndaj drejtësisë. His attitude toward racial justice. Të martën, presidenti Biden nënshkroi 4 urdhra ekzekutiv që shtëpia e bardhë thot se do të avancojnë barazinë racore për amerikanët e paprivilegjuar që janë lënë pas. These aren't feel good policy. Këto nuk janë politika për të ndjerë më mirë. Evidenca është e qartë. Investimi tek barazia ndihmon rritjen ekonomike dhe krijon vende pune për të gjithë amerikanët. All Americans. Këto vendime shfuqizojnë disa nga politikat e administratës së ish-presidentit Trump. Presidenti Biden i udhëzon agjencitë të forcojnë ligjet kundër diskriminimit në programet e strehimit federal dhe dhënien fund të kontraktimit nga Departamenti i Drejtësisë të burgjeve private, të cilat aktivistët thonë se rëndojnë pa barazitë racore. Megjithëse niveli i të burgosurve afrikano-amerikan ka rënë gjatë viteve të fundit, është ende mbi 5 herë më shumë se niveli i burgosjes së të bardhëve. If you have a for-profit system that then pays people based upon the number of people. Nëse kemi një sistem fitimprurës që mbështetet tek numri i njerëzve në të, atëherë do të duan të fusin sa më shumë njerëz brenda. Pra motivimi është krejtësisht i gabuar për sa i përket objektivave sociale të sigurisë publike dhe rehabilitimit të anëtarëve të shoqërisë tonë. Of members of our society. Presidenti Biden gjithashtu angazhohet për një proces më të mirë konsultativ me 574 fiset e indianëve të Amerikës, të njohur nga qeveria federale. Ai gjithashtu kërkon të luftojë diskriminimin ndaj aziatiko-amerikanëve dhe banorëve të ishullëve të paqësorit që u shtuan me fillimin e pandemisë. People who look Asian, people who look Chinese. Njerëzit që duken aziatik, njerëzit që duken kinez identifikohen si bartës të virusit. Përpjekjet e presidentit Biden për barazi dhe rishpërndarje të burimeve me përqendrimin tek nevojat e minoriteteve kritikohen nga konservatorët, të cilët thonë se barazia e vërtetë është të jepen secili të njëjtët burime pavarësisht se kush janë. Definition of equity by the left is unequal treatment. Për kufizimi i barazisë nga e majta është trajtimi i pabarabartë për të përftuar rezultate të barabarta. Kjo nuk na përfaqëson. Këtë pretendon se arrin marksizmi, sjelljen e rezultateve të një llojta. Ne nuk kemi rezultate të njëjta. Ne i lejojmë njerëzit të lulëzojnë. We allow people to flourish. Agenda e presidentit Biden për barazi racore tenton të sjellë rezultate për njerëzit që ndihmuan të fitojë shtëpinë e bardhë. Votuesit afrikano-amerikan përbëjnë 11% të elektoratit të regjistruar në vitin 2020, 90% e të cilëve votuan për zotin Biden.